prapriu edhe zoti Manja, Ulsi Manja, ndërkohë që pas pak momentesh do të zhvillohen homazhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit përnder të katër viktimave shënuar në 21 janar. Janë dhe familjarët që shoqërojnë kryeministrin Rama teksa i drejtohet bulevardit Dëshmorët e Kombit. Ndishtë një pra këtë rrugëtim të kryeministrit Rama, i cili për para familjarëve të viktimave të 21 janarit, tha se pret që të bëhet drejtësi për këtë çështje. Presim drejtësi për 21 janarin, pak më shumë se prej një muaj nga sot do të marim vesh nëse dosja e gjakut të 21 janarit do t'i kaloj apo jo spakut për të hapur hetimin mbikrimin shtetëror, apo do të vazhdoj të ngelet e mbyllur. Zoti e disa kohë në barkën e matë të prokurorisë refugjisor Tiranë, pas shtyllë kurrizore, tha kryeministri Rama, me lule në duar, familjarët, por edhe kryeministri Rama me ministrat kabinetit qeveritar si dhe deputet të partisë socialiste, vendosin lule mbi plakadat, e vendit ku kanë rënë viktimat e 21 janarit 2011. Kujtojmë pra kështu 4 viktimat. Gjithmonë janë kryer homazhe në datën 21 janar. Është pak a shumë pra e njëjta lëvizje, një fjalë e kryeministrit dhe më pas homazhe që kryer në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Pra, socialistët kërkojnë në blok që drejtësia e të vërë përballë përgjithsis urdhëruesit e vrasjeve që si pasure janë krim shtetëror. Sytë janë drejtuar tek SPAK për të rihapur hetimet. 21 janari është një prej ngjarjeve që ka shënuar më shumë të historinë e të paktën këtyre 33 viteve demokraci në Shqipëri. Krimi rënd pra në 21 janar 2011 kur u vra në bulevardin Dëshmorët e Kombit 4 protestues opozitar nga armët e punonjësve të shtetit. Viktimat janë Aleks Nika, Zider Veizi, Hekuran Deda dhe Faik Myrtaj. Ju po shihni pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kryeministrin Rama shoqëruar nga familjarë të viktimave, antarë të qeverisë, deputetë socialistë, por edhe qytetarë që kanë zhvilluar, po zhvillojnë në këtë moment të homazhe në derë të 4 të vrarëve, karafilat e kuq në vendet ku humbi jetën çdo njëri prej 4 protestuesve. E më pas bëhet rrugëtimi pra me familjarët e kryeministrit Rama. Sot shënohen 13 vite nga protesta e 21 janarit ku mbetën të vrarë 4 protestues në bulevardin Dëshmorët e Kombit, Aleks Nika, Zider Veizi, Hekuran Deda dhe Faik Myrtaj, cilët mbetën të vrarë gjatë protestës Partisë Socialiste e cila në atë kohë ishte
në opozit. Edhe pse kanë kaluar 13 vite nga ajo ditë, familjarët thonë se ende nuk po shohin drejtësi për të afërmit e tyre. Së fundmi ka dalë me një vendim edhe gjykata e Strasburgut, e cila vrasjet e 21 janarit, i cilëson si krim shtetëror, duke kërkuar rihetim të çështjes. Edhe Ministri I Drejtësisë Ulsimania pak ditë më parë ka bërë thirrje spakut që të hetojë dhe të zbardhë të vërtetën në të gjitha dimensionet për ngjarjen e rënë të 21 janarit. Unë kam një qëndrim konstant timin për 21 janarin që në vitin 2011 dhe deri më sot u kam kërkuar drejtësi për 21 janarin, drejtësia të bëjë drejtësi, këtë kemi pritur, kërkuar dhe presim nga drejtësia, thot zoti Manja, të zbardhet e vërteta në të gjithë dimensionin e saj si ngjarje. Tashmë ka edhe një këndvështrim tjetër, ndihemi pak të lehtësuar dhe të qetësuar, është vendimi I Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit në Strasburg, është një lehtësim për ne. Ky vendim tashmë I takon drejtësisë të bëjë drejtësi, tha Ulsimania në fjalën e tij ministri I drejtësisë. Në 21 janar 2011, opozita e atëhershme sot në qeveri protestoi përpara Kryeministrisë pas një video të publikuar e që më pas do të ndryshonte rrjedhën e ditëve, rrjedhën e ngjarjeve, do të bënte një tendosje të atmosferës politike. Ne kemi qenë drejt për drejt, fillimisht me Kryeministrinë, më pas me bulevardin Dëshmorët e Kombit, do të shkëputemi këtu dhe do të shkojmë në një hapësirë publicitare për të takuar pas pak me lajmet.